Po këto 21 vjetë që keni drejtuar Partinë Demokratike, ka pasur në një moment, zoti Berisha, që ka qenë koha për dëndërreqjen? Tani unë them 21 vjetë, ka një periudha që ka qenë zoti Selami dhe zoti Shehu kryetar partie, por ne dim që faktikisht keni qenë ju kryetar. Unë këto 21 vjetë, në çdo kohë që ka qenë koha për dëndërreqjen, kam dëndërreqjen. Unë kam dëndërreqjen nga Presidenti i Republikës në një kohë kur mund mos e ipja. Por ju nuk mund të punonit. Një politikan si ju nuk mund të punonte me majorancë të madhe. Asgjë, të thjesht keni i bindur ju, asgjë s'më pengonte mua të garantoja zbatimin e kushtetutës pa asnjë lloj hezitimi. Përveç asaj aty kodi moral bazuar në deklaratën time që kisha bërë se në rast se partia ime humbet zgjedhjet, unë do jap dorëheqjen nga presidenti. Dhe unë, partia e demokratike i humbi zgjedhjet dhe unë dhash dorëheqjen. Pra, si që është e qartë, unë jam njëri që marrë vendime, nuk nguroj të marrë vendimet pavarësisht nga graviteti që ato mund të kenë në parimet dhe besimin që unë kam për një problem caktuar. Zoti Berisha, e morët vesh që konkurenti juaj, lideri i opozitës, ju uroi pak a shumë një shërim të shpejtë në Twitter? Tani, u shpreh që shpresoj që mos jetë asgjë serioze. Kemi sinqert me ty, konkurenti im, i cili ka humb komunikimin me publikun dhe tani ka filluar të komunikojë me zogjt. A e çmoni si gjest? Të lutem, një minutë tani. Se pasi dështojnë të gjitha format e komunikimit, tani është kësyr komunikimit me ciu-ciu, me Twitter, i cili është jo do me thëmës. Jo do me thëmës në shumë aspekte, sepse një lider mund të komunikoj me Twitter, po, unë komunikoj gjithë ditën me SMS. E kam bërë publik numri në vitin 2005 dhe janë me qindra mira shqiptarë me cilët unë kam komunikuar dhe komunikoj me SMS. Por, përdorja e Twitterit për të hymë bas dere nuk të ndihmon dhe nuk të frymzon. A jeni sigur, zoti Berisha, a jeni ka gjithësigur që ndoshta me zhvillime teknologjike shumë shpejt do t'i përgjigjeni dhe ju Ramës me Facebook? Unë kundërshtarit tim i përgjigjen publikisht. Pse? Për çfarë syri? Pse publikisht? Sepse dhe unë dhe kundërshtari, në raport me qëndrimet tona, ne jemi persona publik. Dhe ne jemi të detyruar, gjykoj unë, jemi detyruar që qëndrimet tona t'i bëjmë të qartë, jo vetëm njëri tjetrit, me Twitter apo qoftë Facebook, por jemi detyruar që qëndrimet tona t'ja bëjmë të qarta njëri tjetrit. Dhe të bëjmë qarta për të gjithë qytetarët, si për ata që janë në Twitter, si për ata që janë në Facebook, si për ata që nuk përdorin rrjetet sociale. Kjo është një ato mund të përdoren, them edhe një herë. Por po të jetë ju vetë keni profil zyrtar në Facebook? Unë kam disa, ti ke pa, po asnjëra s'është e imja. Jo, themi juaj personal. Jo, nuk kam. Zoti Berisha, gjithsesi e çmoni gestin e Ramës që uroi shërim shpejt? Tani, po thua atë që do në thënë ti, apo të që ka thënë zoti Rama? Shpresojt mos jetë asgjë serioze, ishte. Është tjetër kjo. Ju vetë po t'ishit në vëndën e ti dhe ti ndodhë të kundërshtarit uaj, do t'a bënit? Kur i ka ndodhë, unë i kam rrushërim. Automatikisht. Nuk besoj se kanë asnjë interes ma për publikun marrëdhënjet e kësaj majorancë me presidentin topi. Prandaj, të kemi mëshirë për ta dhe
mosi. Çdo më thënë, nuk ka si interes. Ja, s'ka në një interes fare, pra prezidenti Topi është në detyrë, vazhdon detyrën e ti, ne i kemi bërë qarta qëndrimet tona, a i ka bërë qarta qëndrimet e ti, dhe nuk ka asnjë lloj. Ka një problem, zoti Berisha, që me shfaqjen publike të ambicies presidentit Topi për të krijuar një parti, a vështirësohet marrëdhënia institucionale mes presidentit dhe mazhorancës? Sepse shumë vendime mund diktohen dhe nga angazhimet e pasme politike. Në historinë e një vendi nuk mund të ketë asgjë më rënuese për atë institucion që është institucioni qendror i shtetit, sado që është simbolik, por është kreu i shtetit. Se sa deklarimi i tij në detyrë dhe përpjekja e tij për të krijuar parti. E vërteta është që me këtë, një minutë, një kundërshtar nuk të ndihmon të dot më shumë kur se kaq. Por të jetë puna për kundërshtar. Po të jetë puna pastaj për dinjitet shtetëror, kjo përbën një gjë jashtëzakonisht të rëndë, sepse... Shto me thënë kjo, zotë Berisha? Sepse ti je i detyruar, je rubrikë e mirëfillt parlamentare, je president qartësisht jashtë forcave politike. Dhe në një rubrik parlamentare, presidenca kur nuk mund tjetë një parti politike. Imagino ti, tani, sikur të kishim ne, prit, lutëm, një minutë. Jo, imagino ti, sikur këtu janë dy forcat të mëdha politike, dhe del një partiçk, jam unë, thot, në presidencë. Se çfarë fyrje është për atë institucion. Mund të jetë një presion për të marrë një mandat dy ska si president. Falni një minutë. E i vetmja formë që s'mund të bëhet, sepse dinjiteti i asaj karrige, dinjiteti i atij posti nuk të lejon kurr. Nuk të lejon kurr që ti të shpallish atë të ansuar në një parti. Je zgjedhur, ke bërë një betim në kushtetutën e vendit. Ke bërë një deklaratë publike, ke dhënë dhe një dorëheqje nga funksionet partijake. Tani, nuk rikësimi, edhe njërë, se unë po fla, nuk për mua, ajo është një ndim që zotëria ti i bën mazhorancës me ato deklarata. Por, do t'jemi hapur për qytetarët, për mua, që një kryetar shteti, i një rubrike parlamentare, theksoj, se është tjetër në rubrika presidenciale, në rubrika presidenciale në Shtetet Bashkuara Amerikës, në Francë, ata kryesojnë zgjedhjet, kryesojnë fushatën, ata kryesojnë kongreset e partive, është krejt tjetër ajo, sepse është e tëra, e ndërtuar, është sistem tjetër. Sistem tjetër. Pra në këtë sistem, kjo nuk ndodhë, dhe nuk mund të ndodhëte. Ai ka një rrugë, dhe që askush mund të aqortonte. I për të dorëheqin. Zotri, me qenë se mazhorancë e cila më kandidoj mua, nuk ka deklaruar publikisht se nuk do të kandidoj, dhe u po e them që nuk do të kandidoj, Si, ju po thoni që nuk do të kandidoni? Absolutisht jo. Kjo është shumë qartë. Pra ju nuk do të votoni më për zotin Topin rast se ai nuk kandidon. Është prerë kjo, është diskutuar, është pa diskutuar kjo. Atër ky, me qenë se... Por nëse e kandidoni... Do në të njekë falë, në qatë. Po, së mund të dole, jo. Nëse e kandidoni, ju mund të shmangni krijimin e një partijet re. Asë një, jo, zotri, s'ka kompromiset tila a principiale nuk bëhen. Bëhen kompromiset, bëhen a një limiti principiale. Pra, se kjo do thot të marrë shpeng, pra presidencën, kjo do thot të votosh një presidencë për të shmangur krijimin e një partijet që dëmton ty. Së mund të bëjmë kurte, s'ka asë një loj morali kjo. Pra, është kalkulim politik, zoti Berisha? Urdo? është kalkulim politik. Kalkulim pazar me presidencën nuk bëhet në këtë mënyrë. Unë nuk jam i këture pazare, si të din ti. Unë gjatë gjithë jetësime kam bërë koalicione, dhe me kundërshtarë të mi, dhe kam bërë ato në nënë më transparente i kam darë, pra, kjo është parimi. Por në qofë se dikush, thot që, për shkak të munges mandatit të dytë, unë do të krijoj parti politike. Po, ti mund të krijosh zotëri parti politike, por jep dorëheqjen dhe thuju, me qenë se ju nuk më kandidoni, unë nuk e mbyll mandatin, të zgjedhni një presë, unë do krijoj parti. Dhe unë
do të bëj gjithçka kundër Partisë Demokratike. Bëj këtë. Por nuk mund të bash, jo. Jo, pyetja ime. Tani meqense për ta për ta mbyllur këtë problem. Një president i cili ka shprehur dhe ambicie për të pasur karrierë politike, pra që mund të përdor postin e presidentit për të konsoliduar pozitat e tij. Ai komplikon marrëdhëniet. Marrëdhëniet, besoj se marrëdhëniet janë të qarta me mazhorancën. Tani nuk ma mërmendë se ka ngel gjapa u qartësuar marrëdhëniet. Këtu ka një problem shumë serioz me institucionin. Ka një problem që s'është problem i mazhorancës këtu. Ky është problem i çdo qytetari shqiptar, i të gjithë shqiptarëve. Ky është një problem kur një njeri, i votbesuar në karrigën më të lartë të shtetit, një ditë për një ditë del deklaron se unë do të kem parti politike sepse nuk më kandidojnë për zgjyti. Atëherë, që në këtë moment, ti ke humbë çdo lloj besueshmërie. Se do kesh ti një forcë politike 0,2% apo 12% apo 22%, kjo është diçka tjetër. Por këtë ke bërë në kundërshtim me dinjitetin, ligjet, frymen dhe moralin e institucionit të presidencës. Te një pyetje se duhet merrem me këtë çështje. Kjo është e vërteta, Amtor. S'ka kuar gjë personale. Presidentin e Republikës në pritjen e Partisë Demokratike, zoti Berisha. Po. Përse nuk e ftuat presidentin në pritjen e Partisë Demokratike? Mendoj që meqense e shton të pyetje, ata që kanë bërë protokollin e asaj dite, kanë patur të qartë se për zotin Topi është më lehtë të shkojë në Partinë Socialiste se tek Partia Demokratike. Pse më atë çështë? Është vota. Është vota për kryetarin e Partisë Socialiste, zoti. Është vota publike që ka bërë për kryetarin e Partisë Socialiste në zgjedhje. Atëherë, kë druajse ata që bën protokollin menduan se ai nuk mund të vijë. Përse sot ju nuk votuat për Bujar Leskaj në parlament? Unë po të kisha qenë në parlament, do të kisha votuar në parlament, dhe këtu nuk do të ketë asnjë aludim. Do të votuar pra? Pa diskutim. Unë do votoja me grupin tim parlamentar. Ndërkohë, tre deputet Partisë Demokratike kanë abstenuar në të votim. A është kjo një shturje e kontrollit grupit parlamentar? Absolutisht jo. Përse? Dhe kjo nuk regjistrohet as pak në memorien e partisë. Është rikthyer sërish në qendër të vëmendjes politike emri Fatos Nano si kandidat i mundshëm për president i Shqipërisë në kohën e vitit 2019. Tani unë i kam shprehur qëndrimet e mia ndaj këtij problemi dhe ai është qëndrim. Partia Demokratike do ketë kandidatin e vet të garantoj, do ketë kandidatin e vet për president dhe do zgjedh atë kandidat që Partia Demokratike kandidatin e vet do ta ketë kandidat që vjen nga radhët e Partisë Demokratike, figurë politike apo dhe jashtë politikës që do të propozohet nga PD-ja. Partia Demokratike ka të drejtën e saj të kandidojë çdo drejtues të saj. Po, për president Republike. Kjo është e parë punës. Partia Demokratike ka një numër të madh personalitetesh që mund t'i promovoj në atë vend, në atë post. Po. Dhe koalicioni vetë, Partia Demokratike, nuk ka penges për të përzgjedh kandidatin më të mirë që ajo mendon për post e prezidentit. Ju nuk i keni votat, zoti Berisha, si Parti Demokratike, zotroni 7-10 vota. I kemi të plota me aleatin të në dësi. Atëherë, do të thotë kjo që presidenti do t'i mbetet në dorë për ta zgjedhur Lëvizjen Socialiste për Integrim, apo do ketë një... Ky koalicion ka funksionuar gjërësot dhe funksionon në mënyrën më të përsosur. Si? Ka një përcaktueshmëri, ka një formulë e cila ka funksionuar shumë mirë.